Lavdë falëndërimi është për të gjithëfuqishmin, fuqiplotin, të pazavendësueshmin, atij që nuk ka lindur nga askush dhe se ka lindur askënd, i cili është i vetëm bizotrues dhe meritor për ibadet. I vetëmi të cilit i adrejtojmë lutjet, ibadetet, sejdët, duat tona dhe çdo gjë që na përket. Ai na ka dhënë jetën, ai na merr shpirtin, ai vendos rregulloret dhe çdo gjë është në disponim të ti. Ai është Allahu Gjellëshanuhu, i vetëmi Zotë që meriton adhurimin. Paqja, lëvdatat, bekimet Allahut qofshin për të dërguar në fundit Muhammed Mustafan, për familjen, shokët edhe të gjithë besimtarë që me dinjitet pasojnë rrugën e tij deri në kiamet. Allahu i lartësuar në këshillon Kur'an me fjallën e tij: o ju besimtarë, keni frikë dhe respekt për Zotin ashtu si i takon atij, edhe vdesni veç musliman, mos pranoni vdekje tjetër. Të dashur vëllezër besimtarë, po afrohet muaji i bekuar i Ramazanit. Po tham edhe po insistoj dhe po e përsëris i bekuar. Për të bërë dallimin se Allahu Gjellëshanu dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na kanë treguar se muaji i Ramazanit është muaj i bekuar. Është gabim të themi muaj i shajt. Nga se terminologia muaj i shajt është përmend në Kur'an për 4 muaj të tjerë, jo për Ramazanin. Ata janë muaj tjerë që i kanë rregulloret e veta, që nuk është tema jonë kjo, po pejgamberi ka thënë sallallahu alaihi wasallam, po ju vjen muaj i bekuar për Ramazanin. Gjithsesi, kjo vetëm si dobi jashtë temës, sa është tema jonë. Në Ramazan, Allahu Gjellëshanu besimtarve ja u letën do sene. E prej i letësimit që Allahu shumë i do ropë të vetë, shumë i do besimtarët, edhe ka qef që ata sa ma shumë më përkushtu për ibadet, për adhurim, Allahu Gjellëshanu hu ja mundësën që ja u jep një shansë, që në Ramazan ata me i pas shejtanat e lidhen. Edhe mësë me mujtë asë një shejtan me i bo kur gjabë besimtarëve. Dhe besimtari më përkushtu për adhurim të veçant për Allahut fuqiplot. Kemi hadithin e sakt të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i cili ka tregu se në Ramazan thot, hapën dyrët e gjennetit, mbyllën dyrët e gjehnamit, edhe lidhen, prangosën, burgosën shejtant. Allahu Ekber. Apo në dyrët e gjenetit, mundësia për me hynë gjenet atat që vdesin, Ramazan është ma madhe se sa herave tjera. Por asësi nuk është me lëshu rafsh 11 muaj, hajtë se në 7 desë në Ramazan, edhe shkenë gjenet. Ose e tjetë shkenë qabe në haqë ose në umre, thot, isha Allah mësë për desë atje në 7 shkenë gjenem, ja? Kështu nuk kuptot, kjo është të luash, të bësh loj me argumentet Allahut, edhe të mashtrosh me mashtrimet e shetanit, hajtë se në 7 desë është në Ramazan, në gjenet shkesh. Pejgamberi ka thënë sallallahu alajhi wasallam, hapën dyrët e xhenetit mundësia për me shku në xhenet besimtari o shumë më madhe se sa muajve të tjerë. Dhe mbyllën dyrët e xhenem dhe prangosën shejtanët. Kjo është ideja dhe tema jonë. Mu prangos shejtan, fillimisht shejtan çka do të thonë? Shejtan quhet çdo kush që është larguar nga rahmeti i Allahut. Fjala shejtane do të thonë me nejt anash diçka. Bregdetit i thojnë edhe shati, bregut, diçka anash. Shejtan është një emër që në shëriat përdoret për çdo kanë i cili ka bon mëkate, qatë shumë, sa Allahu e ka largu për rahmetit vetë. Shejtan kush për mujë ka mëkon? E gjinë edhe insani. Edhe e gjint edhe insant. E gjint e dini, janë të kryuar nga flakan, nga zjarë. Iblisi i pari ty në është komandanti tyre që Allahu i ka dhënë jetë deri në kiamet. Pastaj janë komandantat e tjerë që i marrin urnat pikë të mbretit. Edhe pastaj janë ata dvegjlit e madvegjel e madvegjel të poshtë. Këta janë shejtan prej e gjinve. Ka shejtan prej insanve. Minë el gjin neti vën nase dinin në Kur'an ajeti. Mruju Allah prej vezveseve të shejtanve e gjinë dhe insanë. Ka dhe shejtan insan. Kush janë ata? Çdo kush i cili ka bërë mëkate dhe shirkë dhe gjëra që e largojnë nga rahmeti Allahut dhe Allahu Gjellëshanuhu e ka
eliminuar nga mëshira ati. Si mund t'i dalojmë na? Na i dalojmë shumë lehtë. Çdo person i cili ty të pëngon nga feja, i cili e pëngon dinin Allahut, i cili është pozicionu kundër dinit Zotit, kundër muslimanve, pa kërfar argumente ju hyp në qafë dinit Allahut edhe besimtarve. Aja shetan. Aja shetan, por nga radhët e insanve. Etash. Ramazani po vjen. Allahu po i lidh shejtanët e gjin. Çka më bëmë sta insan? Çe po na pengojnë në Ramazan. Tema çka është? Tema është runë Ramazanin mos t'ja oprishin shejtanët prej insanëve, jo prej gjinëve. Lidhen shejtanët në Ramazan. Çka nën kupton kjo, domethënë shejtanët e gjinëve? Ulemat kanë dhënë shumë komente. Njëna prej tyne, apo dy, mendimet kryesor, kanë thonë që lidhen kreç shetan në Ramazan, me gjitha llojet e tyne. Do ulema kanë thonë, jo të gjithë, është një kategori e shetanve që u bëjnë vezvese njerëzve një badete. Ishtin me lonë namazin, ishtin me harru, me u plogështu, me pritu, mu qu për saba, me ishtin tutë, amoj me majtë, a thu Ramazan, ku pale amoj, mësë po untohëm, para me ndo buri 40 vjetë tutët me majtë Ramazan, se mësë po untohët, a e kupton këta? Vezvese, thot, është kjo kategori që i bën vezvese një ibadete me pengu për ibadeteve. Ka, thot, do shejtana tjerë që nuk lidhen, janë do loje, ka dhe mendim të ulemave që kanë thonë, ata kryesort, ata komandantat që apin urdhra, ata lidhen, pas taj mesin do të vegjel që ndikimi ty në shumë i vogël. Ka dhe prej ulemave që kanë thonë, kret lidhen fizikisht. Por ndikimi i tyre, psiqik mund me vazhdu, me vezvese, me sana, fizikisht, lidhen thot të gjithë shejtant. I thashtu mendime, nuk është më rëndësi cëla është ma sakt cëla ju. Allah e din mas miri, por gjithë shejtant lidhen, por ndikimi i tyre i vogël mundet me vazhdu prap, por kresoria ta lidhen. Me këta u rahatum në Ramazan, kemi më rahatum në Ramazan. Qëka të bëjmë me këta? Rune të dashë vlezër këtë ibadet, që qatë që është i vlefshëm, sa Allah për i lidhë shejtant e gjenë, mës me ta prish shejtant insan ty këtë ibadet, asë mës me ta dëpsu. Kush janë këta? Thash, çdo kush i cili mundohet me një formë ose tjetër me ta largu vëmendjen pi ibadeteve. Ja disa shembuj nga jeta për detshme. Televizori, mediat, gazetart, top lajmet, që ata i imponojnë, rujuni, a shifin se çdo Ramazan e bëjnë një top lajmë, që është kundër fesë, e ju e dini vjetë, pse njeri del në penzion, gjithat zhjurëm që onë e bëjnë. Mëse ti me lezu Kur'an, më umarë me adhurim, më përkushtu për Allahu Gjelishan, du të me këshyru komentet, ato, këto, sen, që ka pëthojnë, edhe në fund, që ka u bo, ti e hupe, sa e sa orë dhe minuta dhe ditë të marrë me qatë lajmë koti prej shejtanëve të cilët e imponun në për media për x hoxhën që të subon edhe u harrua jo ti me të mangin i badete sa ta ishin shejtan nga insant që dojnë me të pengu ty një badet ka prej shejtanëve të cilët bashkë në Ramazan qonë edhe qesin lëj-lëj seriali nga më të ndryshmet. Ta shpojdin edhe këto format e fitneve të reja që kanë orë ka 3-4 mujë më mshelën e për shpija, edhe mësë me pas vakt më ngu derse, mësë me pas vakt gruja me bojnë iftarë edhe syfyr. Sa është ty këqyra ta që mbyllë aty në për ato shpija, edhe kjo mbyllë bashkë me ta, dhe shkanë buri, me rekomandim të mjekut ose psikologut ku e diçka, këto për e o thonë djeqe, më të regoj shqitësin në banatore, thotë qërë do të se ilaqe, se gruja më është karohën depresion, të nejt, mshel, të këshyra ata, së përdu në hytbe, mja përmen, mja hup shejtrin e këti venit, bëku me emnin atyre dreqnive, që mbyllën ka 3-4 mujë, sa rrinë edhe, kush përfitën, pse nëzorën prej garës, pse votun. Ata të largojnë për ibadeteve.
Ruaj edhe prej shokëve të cilët të pengojnë ty nga hajri. Hajde shkojnë në xhami me ngudars. Hajde do thotë se masivtarët shkojnë kanë kafe, por i majë shkojnë veç tarabine, falim, s'po shkojnë ders. E forma tjera të leximit Kur'anit nuk i vakt më marr me lexu Kur'an. Ruaju prej atyre shejtanëve të cilët shtin me bon gibet. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë: kush nuk e le gënjeshtrën dhe të punumit me ta, me gënjeshtrën, me rën, edhe me punu me rën, Allahu s'ka nevojë për privimin tën nga buka dhe nga uje. Se ke lënë rënën, pse pelosh bukën edhe ujin? Ibadeti yt, agjërimi yt, s'ka vlerë. Po, ulema kanë thënë se e kryen obligimin, borxhin, por dëpsohet te masë. E ruaju pish aty në shokëve të cilët shtin me rën, të cilët qojnë ka rana. Edhe një fatkeci është e madhe, vlazni, me shumë dhimbje po ju thamë, runi për i zatë zotit. Nga nejët ku bëhet gibeti, edhe një që të më thonë gibet, me i përmen njerëzit, me i nënçmu njerëzit, me i përqesh njerëzit kur ata nuk jenë praneshëm. Ka dy forma, përqeshe me diçka që ata se kanë, ti e t'janë gjitë, ose a shokë jo i tonë t'janë gjitë, për janë gjitë, la, po ranë, për të se ka i shkreti. Ajo në shpit vetë, këtu po bëhet gibet. Po mirën të përgoj, nderi, autoriteti, personaliteti filanit. Krejtë të akfurullat se va, po që kejtë i bua që aditë janë në rëzik lartë. Prej asaj, neje, prej që ati gibeti. Rruje për që aty në shove, e shet që dikush e ka zemën e smut, ka qef mi përmend tjertë, mi përqesh, mi nënçmu, kërës janë aty, ose edhe kër janë aty, qupi aty, mësrej aty. Edhe një gjopi ju thamë. Para iftarit, është se va, më ullë, në sofër ose dikun me një ven ose në xhami e merr një hurmë ose një truj, ka hadith pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që Anas ibn Malik e transmeton hadith është i sakt që nuk ka fal akşam pejgamberi, akşam nuk ka fal në Ramazan pa bon iftar, qoftë edhe me një pik ujë nëse s'ka pas hurmë ose diçka. Një truj ka pi e ka fal masën e akşamit masi ka çel. Na zakonisht thojmë që se apo është se Allahu livdohet me juve kur ulni në para ushimit, e shifni ushimin, nuk e hani. Livdohet para melaçeve. Edhe duat pranohen, që aty shumë pranohen duat. Na ndodhme për disa xhamia që mlidhemi, rreth një sofre modeste, jo sofër me plot kuptimin e fjales, po ka një hurm, ka dy, ka një tre uj, shpet e shpet tuthi rezani, i ham ka një hurm, dy, tri, në varës asi, pak uj edhe e falim akshamin. Gjatë qësaj nejes, 15 minuta, 10 minuta, 3 minuta para iftarit, folin gjemati, njëni me tjetërin. Këtu është një moment që përgjigjet Allahu doave. Nëse në qatë moment nuk e shfrytëzojmë për doa, ose për një muhabet hajrit, banë me bo muhabet hajrit, një ders, një hadith, një ajet, një diqka. Po që omi stakë fërla bëjmë gibet, folin keq për dikan i cilin do shtasësht aty, dhije që qajo dit është shumë në rezik, është dhe një dritë e kuqe e rezik shmëris me të hupë se vapi që asoj dite. Qëta janë shejtant, edhe qoftë mënyrë allegorike, edhe nëse nuk janë njerëz, mënyrë allegorike që banë se bep ty me ta prish, me ta dopsu, me ta likshtu, ose me ta shduk se vapin e Ramazanit. Andaj nësë Allah ne i ka garantu, edhe i ka lidhë shejtant prej e gjenve, runu për këtyn e për shejtantve insan. Ramazanin e ju mëse dopsoni, asë mëse prishni, asë mëse e venin pikpytjo se ndushim për shka këtë këtyn e njerëzve. Rrujën e rjetëve sociale, mjetëve të informimit, rrujën e top lajmeve të cilat i imponojnë gazetartë, vetëm me të largu ty nga ibadeti. Hiqë mësë merë me to, merë me lezim Kuranit. Ajë cili nuk arrin me lezu disa herë Kuranin në Ramazan, pa thamë spaku njëherë, spaku njëherë, pejgamberi sa Allah lesem ka thonë një njërë që nuk e lezen njëherë në mujë Kuranin. Ajë hynë kategorinë e njerëzve të cilat si ta shqiptoj, si ta them, të cilët ja kanë këtu shpinën Kuranit, si janë të interesun për Kuranin, s'paku njëherë në mujë, unë nuk di me lezu që shka zbrit, lezu e shqip, s'ka problem. E rëndësish me ti më konë lidhje me Kuranin, andaj vlazni, këshiloj vetën ti me dhe juve, që t'jemi të kujdeshëm në Ramazan, nga gjdo kush i cilje lunë edhe e merë përsi për rolin e shejtanit, me në largun nga adhurimet, nga ibadetet në këtë muaj të bekuar. Allah në përmisoft edhe në falt, në mundsoft me mërin Ramazanin, me i dal në skajnë faqebard, ata që kanë vdek si vjetë edhe si janë me neve bashkë në Ramazan, Allah i më shëraft.
e ju qoftë Allahu selame edhe ju fladit shpirtin në xhenetet e larta firdaus atyne. Neve që jemi Allahu na rujt, neve familjarët e krabat tan, Allahu na forcoft imanin, Allahu na dhash na shtoft dijen, Allahu na dhash begati, bereqet dhe mirësi, na dhash shnetën, na dhash pasuri halal, na dhash bereqet në çdo gjë, Allahu na shtoft imanin ya rabbel alamin. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin.